Lideri në rënditje në tabeles klubi futbolistik Shkupi, rrethin e trejtë njës me një e përsi pre 10 pikëve në krasim me ekipin e 2 Akademia Pandev dhe njëm 10 pikë e përsi nda i shkendijës. Shkupi të shtunën para tifozëve vendas, takuet me Rabotniçkin e cila në javën e kaluar mundi shkendije në Tetovës. Treneri Goce Sedlowski pas barazimit në Tetovë theksoj. Nuk merituam të fitojmë, për vazhdojmë atë që të përgaditemi për atë që në pretë për ndeshet e radhës. Trajneri i Rabotnickit Borçe Hristov, ta se pas fitores kundër shkendijes, jemi më të motivuar, por kundër shkupit do të jetë rënd. Shpresoj që se pari të luem deshqe të mirë, se do të ketë atmosfer të mirë, do të ketë atmosfer të mirë të futbolit, ku dy ekipe do të japin maksimumin. Qëlemi jynë dhe ambicjet janë që të vazhdojmë a që ku ndalëm, që do të thotë se në pjesën pranverore, nga 4 ndeshe kemi 3 fitore, kemi rezultate dhe luaj mirë. Të djelen zhvillohen në katër përbalje si Akademia Pandev, Struga Trim Lum, Shkendia Tik Feshi, Makedonia Gjorqe Petrov Skopje dhe Bregalnica Boreci dhe hënën, të hënën takohen kohen Renova dhe Pelisteri të gjitha ndeshjet filojnë ora 15. <gjusi>